Gjithmonë me lejen e Redit, do të doja të thosha disa fjalë për këtë projektligj, që mua më duket i rëndësishëm, edhe pse ndryshimet në të kanë qenë të shpeshta. E para dhe, mbi të gjitha, nga pikëpamja formale, do të doja të sqaroja se ligji ekzistues lejon ndërtimin e parqeve eolike në tokat me bonitet deri në 8, vetëm duke vijuar aktivitetin bujqësor. Ndërkohë që po ligji ekzistues lejon ndërtimin e parqeve agrifotovoltaike në toka me bonitet 7 deri në 8, por në mënyrë të kombinuar dhe pa ndalur prodhimin bujqësor. Ndërkohë, po prapë ligji lejon ndërtimin e parqeve fotovoltaike dhe eolike në toka me bonitet 9 deri në 10, por të vërtetuara nga drejtoritë e administrimit dhe mbrojtjes së tokës bujqësore. Pra, këta janë kufijtë që ka vendosur ligji ekzistues. Ajo që mua më shqetëson, ka të bëjë me formulimin që ka ligji që ka ardhur para nesh dhe që nuk ka sanksionuar qartësisht kufijtë e vendosur në ligjin ekzistues, por lë të hapur me formulimin që Këshilli i Ministrave përcakton kritere për përdorimin e tokës bujqësore për kryerjen e aktivitetit agrifotovoltaik, sipas përcaktimeve të këtij neni dhe të atij eolik në tokat bujqësore me bonitet deri në 8, procedurat për monitorimin e ushtrimit të aktivitetit, përfshirë masat për shkelje të kushteve të ushtrimit të aktivitetit, si dhe tarifën që paguajnë subjektet që tregtojnë energjinë e prodhuar në centralet e energjisë së rinovueshme agrifotovoltaike në toka bujqësore. Çfarë po kërkoj? Po kërkoj që në nenin 2, në pikën 6, që i shtohet projektligjit, të jenë shumë të qartë, të përcaktuar kufijtë që ka vendosur vetë ligji për parqe fotovoltaike, për parqe eolike, për parqe agrifotovoltaike dhe natyrisht edhe për parqe eolike pastaj. Nuk duhet të ketë asnjë ekuivok sikur për parqet agrifotovoltaike hapet kufiri duke filluar nga toka me bonitet 1 deri në toka me bonitet 8. Do të duhet një definicion më i qartë në ligj për të garantuar pikërisht këta kufij. Përndryshe, këto parqe agrifotovoltaike do të shtrihen në të gjithë territorin e tokës bujqësore në të gjithë vendin dhe natyrisht kjo nuk është një gjë e mirë. Thënë këtë, patjetër që këto definicione që janë dhënë në ligj sa u takon parqeve eolike, agrifotovoltaike, natyrisht nuk mbrojnë tokën bujqësore. Do të doja që ta ndaja për herë të dytë apo për herë të tretë, sa herë është paraqitur qeveria këtu për të ndryshuar këtë projektligj, që koncepti mbi tokën bujqësore ka ndryshuar dhe mbi prodhimin bujqësor ka ndryshuar totalisht. Të tria proceset që legjitimohen tani me ligj, pasi në territor janë hapur aktivitete që zhvillohen, qoftë aeroponia, qoftë akuaponia, qoftë dhe hidroponia, e kanë ndryshuar totalisht konceptin mbi tokën bujqësore dhe prodhimin bujqësor. Nuk ka nevojë fare për bonitet për hidroponi, fare, zero. Toka mund të jetë me bonitet edhe 12, edhe 13, edhe 14 dhe mbi të bëhet hidroponi shumë qartë. Ashtu siç edhe për akuaponinë nuk ka fare nevojë për bonitet të tokës, duhet sipërfaqe. Edhe unë jam dakord plotësisht me atë që ju thatë, që këto janë procese shumë të rëndësishme inovative që po ndodhin në prodhimin bujqësor, veçanërisht në strukturën apo në sektorin e perimerisë, por edhe të frutave, pa asnjë lloj diskutimi, por këto kanë nevojë për sipërfaqe. Në qoftë se ne këtë sipërfaqen deri në 8 apo 8 deri në 9 e japim pa asnjë lloj kufizimi për parqe eolike apo për parqe fotovoltaike, pa detyrimin për të zhvilluar aktivitet bujqësor, atëherë çfarë kuptimi ka që ne legjitimojmë tri forma shumë të rëndësishme të zhvillimit të bujqësisë, edhe aeroponinë, edhe akuaponinë, edhe hidroponinë? Çfarë dua të them? Që toka duhet për bujqësi, nuk duhet për aktivitete industriale, siç është edhe prodhimi i energjisë elektrike; duhet për bujqësi. Ne nuk jemi një vend që kemi hapësira pa fund për të zhvilluar aktivitet bujqësor. qoftë në perimeri, qoftë në drithëra, qoftë edhe në frutikulturë. Nuk kemi pa fund tokë bujqësore. Pikërisht për këtë arsye, toka na duhet për të zhvilluar aktivitetin bujqësor dhe blegtoral, por, në krahun tjetër, për të zhvilluar edhe këto forma të reja të bujqësisë: aeroponinë, akuaponinë dhe hidroponinë. Nuk ka nevojë për bonitet atje. Pra, janë konkurruese bujqësia përmes këtyre tri formave me prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme, duke përdorur tokën për të instaluar aty panele fotovoltaike apo edhe impiante eolike. Në këtë sens, unë prisja që ndryshimet në ligj të ishin në këtë drejtim, pra të eliminimit të aktivitetit të pastër eolik dhe fotovoltaik nga tokat bujqësore, pavarësisht bonitetit të tyre. Po, kështu mbrohet toka bujqësore, mbrohet edhe aktiviteti bujqësor, duke e larguar këtë element nga tokat bujqësore. Po, ka sipërfaqe të mjaftueshme në male, atje ku është dhënë edhe licenca për parqet eolike, ashtu siç ka po sipërfaqe sipër në male për të zhvilluar aktivitetin edhe të prodhimit të energjisë elektrike nga panelet fotovoltaike, por në tokë bujqësore jo më, jo më! Sepse, siç edhe ju vetë thatë, të tria aktivitetet e reja të prodhimit bujqësor justifikojnë dhe janë produktive mjaftueshëm për të konkurruar prodhimin e energjisë elektrike në toka bujqësore, qoftë me parqe eolike, qoftë edhe me parqe fotovoltaike. Thënë këtë, unë nuk e mbështes dot projektligjin në këtë aspekt, fare, zero, nuk e mbështes dot. Nuk e kam mbështetur edhe më herët, por nuk e mbështes edhe tani, sepse unë mendoj që kemi mundësi plot për të bërë bujqësi në këtë vend. Shikoni, gjatë 4 viteve të fundit ka një tkurrje të kontributit të bujqësisë në prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Edhe viti i fundit, 2025-a, shënoi ekzaktësisht këtë gjë. Jua thashë në seancën që kishim po këtë javë, ditën e hënë, që kemi një problem shumë të madh. Edhe për 2025-ën shërbimet u zgjeruan me 5,83% dhe zënë gati 49,10% të ekonomisë sonë. Ndërtimi, gjithashtu, u zgjerua me 4,11% dhe zë tani 12,56% të ekonomisë sonë. Ndërkohë që bujqësia u tkurr në 14,59%, në tkurrje të vazhdueshme gjatë 5 viteve të fundit, dhe rënia për 2025-ën ishte 2,50% si kontribut në ekonominë tonë. Tani, kjo mund të ndodhë natyrisht. Mund të ndodhë natyralisht, as e diskutoj këtë gjë, sepse, po, zhvillohen sektorë të tjerë të ekonomisë kombëtare që kanë produktivitet më të lartë dhe, natyrisht, edhe operatorët, por edhe punëtorët priren drejt këtyre sektorëve me produktivitet më të lartë, që sjell natyralisht një tkurrje të një sektori, siç është bujqësia, ku produktiviteti, ashtu siç ju thashë edhe më herët, vijon të jetë i ulët dhe me të ardhura të pamjaftueshme për bujqit dhe për blegtorët. Por kjo nuk mund të ndodhë me ligj. Ne nuk mund ta tkurrim bujqësinë në favor të sektorëve të tjerë me ligj. Atje në treg, po, mund të ndodhë, por jo me ligj, duke krijuar aksesin që në toka bujqësore, edhe me bonitet të lartë, siç është në rastin e parqeve eolike 1, 2, 3, 4, 5 deri në 8, apo kur toka është e mjaftueshme për të kryer edhe aktivitete të tjera të reja të prodhimit bujqësor, ne ta heqim nga bujqësia me ligj dhe ta çojmë tek energjia, fjala bie, siç edhe ndodh në këtë rast. Jo, unë jam kundër kësaj. Normalisht, kjo nuk mund të ndodhë dhe kjo duhet ndalur, sepse bujqësia është një sektor shumë i gjerë e me një numër shumë të lartë punëtorësh në të, që duhet të garantojnë të ardhura pikërisht nga aseti që kanë, nga toka bujqësore, dhe qoftë tokë publike, qoftë tokë private, duhet të ndalet për këtë aktivitet. Pikërisht për këtë arsye, jam kundër këtij projektligji. E dyta që dua të them është se ligji ka qenë i hapur deri tani dhe ka qenë i hapur për këto aktivitete të prodhimit të energjisë elektrike që nga viti 2023. Në dijeninë time, kërkesa, të paktën për agrifotovoltaikë, nuk ka pasur ose nuk ka licenca për këtë punë. Pse? Sepse këta pasunarët tanë e duan të pastër fitimin, nuk duan të lodhen fare e të respektojnë asnjë kusht që ka vendosur ligji edhe në atë rast, siç është prodhimi i kombinuar bujqësor edhe i energjisë elektrike. Sa kohë që s'e kanë bërë deri tani, pse duhet ta bëjnë më pas? Pikërisht. Kjo është arsyeja e dytë pse jam kundër këtij projektligji. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Kapri, keni fjalën.